Federata Shqiptare e Peshngritjes ka nisur sot në qytetin bregdetar të Durrësit kampionatin kombëtar të peshngritjes për të rritur. Pas një heshtje artistike, kulturore dhe sportive në qytet si kudo në vend për shkak të situatës së COVID-19, Federata Shqiptare e Peshngritjes me mbështetjen e bashkive të Tiranës dhe Durrësit, Ministrinë e Arsimit mundësoi zhvillimin e këtij kampionati, i cili startoi sot në mjediset sportive të Pallatit të Sportit Ramazan Njala. Presidenti Federatës Shqiptare të Peshngritjes, Elez Gjoza, bëri me dije për mikrofonin e Adrianet se në këtë kampionat garojnë 16 klube dhe janë zbatuar të gjitha protokollet anti-Covid për sigurinë e shëndetit të sportistëve dhe stafeve. Janë 16 klubet, cilat marrin pjesë, janë 90 sportistë, ka një masivitet të jashtëzakonshëm, por ne jemi munduar të bëjmë maksimumi për masën e masave e anti-Covid, që mos kemi probleme me shëndetin e sportistave. Kjo është në radhë parë, është shëndeti, edukimi i tyre, pasaj janë rezultatet. Dhe ne kemi mundur dhe kemi arritur, siç e shihni edhe vetë, që gjithë sportistët janë me maska dhe ne do marrim maska që dhënë sa më nxjerrë, të kesh distanca optimale që mos kemi probleme me Covidin. Ndryshe nga herët e tjera, ky kampionat nuk do të zhvillohet në një ditë, por në dy ditë. Dhe kjo, sipas presidentit të Federatës Gjoza, është një tjetër risi e tij. Kjo është risi tjetër. Vazhdimisht janë mbyllur aktivitetet për Federatën Shqiptare të Peshngritjes, janë mbyllur brenda ditës. Ka qenë një kohë gjatë jashtëzakonshme, një lodhje shumë e madhe për trajnerët dhe sportistët. Tashmë ne do ta bëjmë dy ditë, mbasi ato ekipe që do garojnë nesër, Federata i ka akomoduar në hotel me ushqim, trajtim dhe nesër do garoj pjesa tjetër e sportistëve. Në këtë kampionat do të shpërndahen 4 kupa dhe me këtë rast ai nuk haron të falenderoj ata që mundësuan realizimin e këtij kampionati. Ne kemi përcaktuar 4 kupa, të cilat do marrë sportistja më e mirë femra do marrë një kupë, ku do shoqërohet kupa, do shoqërohet me shpërblim, sportisti më i mirë meshkuj do shoqërohet dhe ai me shpërblim. Kemi ekipin më të mirë kampion, do shoqërohet edhe ai me shpërblim, absolutisht, dhe për femra, për ekipin e femrave më të mirë do shoqërohet me shpërblim. Normalisht duhet të falenderoj këtu edhe Ministrin e Arsimit, në veçantë zonjën ministre, e cila është treguar e gatshme dhe ka bërë një vlerësim për grantin e dhënë për Federatën e Peshngritjes, që ka qenë një grant optimal që ne do realizojmë me shumë sukses të gjitha aktivitetet kombëtare dhe ndërkombëtare. Rikthimi i aktiviteteve të Federatës Shqiptare të Peshngritjes i hap rrugën kështu zhvillimit të eventeve kombëtare dhe ndërkombëtare, ku Federata Shqiptare synon që të marrë pjesë duke synuar edhe kupa. Dhe ne kemi shumë aktivitete ndërkombëtare, siç kemi kampionatin evropian i cili zhvillohet në Moskë nga data 3 deri data 11 prill. Kemi Olimpiadën që është aktiviteti më i rëndësishëm për gjithë globin dhe ne do përfaqësohemi me sportista shumë elitar, siç është Briken Salja, Erkan Çerimaj, Daniel Godelli, Krenar Shorja dhe ne nga evropiani presim shumë medalje, mbasi ka qenë një vit shumë i vështirë nga pandemia dhe në kushte shumë të vështira këta sportista bashkë me trajnerët janë treguar për mendimin tim heroj, duke bërë të sfazuar në palestra të ndryshme tek e tek stërvitje dhe më së fundi nga garat e kontrollit që kemi zhvilluar ne kemi parë një formë sportive të jashtëzakonshme, sidomos të Briken Saljes, ku ai në një garë kontrolli thyu rekordin botëror në korpusin olimpik në Tiranë që zhvilluam para 3 javësh. Rikthimi i eventeve sportive në Durrës ka mbushur me jetë Pallatin e Sportit Ramazan Njala dhe ajo që hurohet dhe shpresohet është që të rikthehen dhe aktivitetet sportive të sporteve të tjera, kaq shumë të rëndësishme për qytetin.